Në Kosovë gjatë 24 orëve të fundit u regjistruan 807 raste të reja me COVID-19 dhe 14 persona humbën jetën nga pasojat e kësaj sëmundjeje. Derisa numrat e të prekurve nga koronavirusi janë në rritje, përfaqësues të shoqatës së pacientëve të Kosovës shprehin shqetësimin për vështirësitë të infektuarve në mbulimin e shpenzimeve të kurimit. Kryetari i kësaj shoqate Besim Kodra i tha zërit të Amerikës se numri i ankesave nga qytetarët është shtuar dukshëm që nga përhapja e pandemisë. Ndër ankesat kryesore, thot ai, është çmimi i shtrenjtë që qytetarët paguajnë për trajtimin e pasojave të virusit. Deri më tani ne kemi pa fatura deri në 2500 euro, të cilat na kanë ardhur në shoqatë që janë blerë nga ana e qytetarëve për trajtuar çështjen e Covidit. Kemi dëgjuar edhe nëpër media dhe nëpër tek pacientët e tjerë se ka dhe më shpenzime edhe më të mëdha deri në 4500 euro për pacient, po kjo dallon varësisht nga simptomat që i ka shfaqur një pacient ose smundjes që ka me Covid. Ministri i Shëndetësisë Arment Zemaj tha të njëjtën se qeveria po bën gjithë çfarë është e mundur për t'i ndihmuar qytetarët brenda mundësive të saj buxhetore. Ministri Zemaj tha se shumë shpejt pritet furnizimi me një sasi të re të ilaçit Remdesivir, i cili po përdoret për trajtim të pacientëve. Ministria dhe Ministri i Shëndetësisë me hapa të shpejt e ka hartu dhe e ka miratu udhërrëfysin klinik, janë lehtësuar dhe procedurat e importit, Ministria ka në procedurë të prokurimit në dy variante, një të mbrendshme dhe një me përmes prokurimit të Bashkisë Evropiane. Shumë shpejt do të jenë edhe disa shuma të konsiderueshme në bazë të planifikimeve, fatkeqësisht të cilat ishin pak më të lehta sepse periudhën e shtatorit dhe tetëtorit e kishim me numër të ulët të infeksionit dhe shumë më pak raste spitalore. Zoti Kodra thot se qeveria e Kosovës duhet të hartojë një plan me të cilin u ofron një pension të gjithë të infektuarve me COVID-19. Realisht kjo një shqetësim shumë i madh, pasi që siç e përmenda më lart, një pjesë e madhe jetojnë në varfëri, madje disa në varfëri të skajshme. Një goditje nga Covidi e kësaj natyre do ta fundoste edhe ato si qytetarë dhe ekonominë e tij familjare dhe shumë çka. Ne kemi nda për gjitha kategoritë e shoqërisë tuaj në emër të Covidit, në fakt ata që preken me Covid ne nuk kemi bërë asnjë gjë për ta. Në Kosovë rastet e para me koronavirus u paraqitën në muajin mars të këtij viti. 8 muaj pas, 32.022 persona në tërsi janë të prekur nga COVID-19, 874 kanë humbur jetën nga pasojat e këtij virusi, si dhe 19.024 janë shpallur të shëruar. Për zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.